diskutime. Një çështje që ka interes është ajo e çeljes negociatave dhe Austria e ka bërë të qartë dje kancelari, por edhe ambasadori i Austrisë në Shqipëri në një intervistë ekskluzive për Vizion Plus me gazetarin Ergyes Gjençaj, e ndjekim tani. Zoti ambasador, Komisioni Evropian ka rekomanduar çeljen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë, një rekomandim pa kushte. Cili është pozicioni i qeverisë Austrisë për sa i përket çeljes së negociatave me Shqipërinë? Well, first of all, thank you for inviting me to your show. Së pari ju falenderoj për ftesën që më keni bërë. Për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, konkretisht mund të them se Austria është qartësisht në favor të hapjes së negociatave për antarësim. Ky është qëndrimi i cili është shprehur qartësisht nga kancelari i Austrisë Sebastian Kurz në intervistat që ka dhënë disa ditë më parë. Ai gjithashtu ka përsëritur këtë mesazh gjatë takimit me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama në vizitën e tij zyrtare në Vjenë. Ky vlerësim vjen nga mendimi i krijuar se duke i dhënë rajonit një perspektivë të qartë, është e nevojshme për të inkurajuar reformat e ndërmarra, të ecet përpara me gjithçka është nisur. Po ashtu, një nxitje e tillë do të rrisë stabilitetin në vendet e rajonit, sepse rritja e stabilitetit në këtë rajon përkthehet gjithashtu në stabilitet për vendet tona. Por a do të thotë kjo se ne jemi të kënaqur me gjithçka me çfarë po ndodh në Shqipëri? Jo. Ka momente kur situatat rrëshqasin, ka hije, por ka gjëra shumë pozitive mbi të cilat ne mendojmë se mund të bëhet më shumë. Por a mjafton kjo situatë për të nisur negociatat për antarësim? Absolutisht po. Dhe mendoj se tani është koha për të bërë një hap të tillë. Zoti ambasador, si konsideroni skepticizmin e disa politikanëve të vendeve të anëtare të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë? If you mention the word skepticism, there is a beautiful saying. Nëse ju përmendni fjalën skepticizëm, ka një shprehje shumë të bukur nga Oscar Wilde që më vjen ndërmend, i cili ka thënë se skepticizmi është piknisja e besimit. Nëse doni mund të themi se në qoftë se dikush është skeptik, kjo do të thotë se ai po shkon thellë mbi një çështje. Ai po mendon për vendimet pro dhe kundër. Dhe kjo mendoj se po ndodh brenda 28 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Mendoj se në fund të procesit, forcat që mbështesin negociatat do të dalin fitimtare. Kjo për arsyen sepse kanë një argument të fortë ku mbështeten. Këtu nuk flasim për faktin se Shqipëria do të bashkohet Bashkimit Evropian vitin e ardhshëm. Ne e dim, jemi koshient se ky është vetëm nisja e një rruge të gjatë dhe të vështirë për të cilën Shqipëria mund të themi se ka bërë mjaftueshëm për ta nisur. Gjithashtu mendoj se do të ishte kundër interesit ton nëse do të humbisnin këtë shans tani për të thënë po e për të hapur negociatat për antarësim të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Një ndër kriteret, kërkesat e Bashkimit Evropian ka qenë dialogu politik mes majorancës dhe opozitës në Shqipëri. Kohët e fundit situata është e tensionuar, kemi akuza mes të dyja palëve, majorancës dhe opozitës. Opozita ka dalë në protest në javën e kaluar të shtunën. Si e konsideroni situatën, klimën politike në Shqipëri dhe mund të dëmtoj kjo situatë vendimin për çeljen e negociatave? Let me take a step back. I was a very young diplomat when I was first here sent to Albania in 97, end of 97. Më lejoni të kthehem në kohë. Unë kam qenë një diplomat i ri kur më caktuan për herë të parë këtu në Shqipëri. Ishte fundi i vitit 1997, kur vendi po dilte nga një konflikt vërtet i vështirë, kur rreth 2000 veta ishin vrarë. Ishte varfëri ekstreme. Duke parë 20 vite më vonë atë çfarë shoh sot, me të gjitha problemet që ekzistojnë, por mund të them se është një mrekulli nëpër masa të vogla apo të mesme, ajo që ka ndodhur këtu në Shqipëri. Në një pikë mund të them se nuk është bërë mjaftueshëm progres sa i takon klimës politike, për ato të cilës ju i referoheni. Ju keni nevojë për një minimum bazik të bashkëpunimit. At least on the big questions, at least on the foreign policy questions, at least on the question of national security. Të paktën në fusha me interes të rëndësishëm, në fusha mbi çështje të mëdha, mbi çështje që prekin politikën e jashtme, në çështje të sigurisë kombëtare. Kjo nuk ka të bëjë me opozitën aktuale. E njëjta situatë ka ndodhur edhe më parë, duke e parë vendin tuaj për disa kohë. Njësoj ka qenë kur partia që qeveris sot vendin ishte në opozit. Në qoftë se për çdo propozim që vjen nga qeveria në parlament, nisma të ndryshme apo projekte dhe vendime të tjera, do të kishte një reagim negativ në qoftë se nuk i jepet të drejta e ndryshimit. Ju minoni kulturën demokratike të vendit. Mendoj se është një çështje e vërtetë në Shqipëri, diçka mbi të cilën Shqipëria duhet të bëjë më tepër nga ç'është bërë deri më tani. In Albania, and that's something where
Mendoj se ka mundësi për t'ia arritur kësaj. Kur ju përmendet protestën e opozitës, nuk mendoj se është një çështje veçantë apo një problem i madh, i parë nga Berlini, Vjena apo në vende të tjera. Kjo për arsye se protesta u zhvillua brenda parametrave demokratik. Ishte një protestë që u mbajt në një kohë zgjatje të caktuar. Pra nuk mund të themi se ishte një çështje problematike, por në përgjithësi ju keni absolutisht të drejtë. Shqipëria duhet të adresojë dhe duhet të punojë mbi problemin e polarizimit politik. You're absolutely right that polarization is a big issue Albania needs to be working on. Zoti ambasador, reforma në sistemin e drejtësisë dhe më konkretisht nisja e procesit të vettingut ka qenë kushti kryesor që Brukseli ka vendosur Shqipërisë për hapjen e negociatave. Tashmë që reforma në sistemin e drejtësisë është miratuar në parlament, procesi vettingut ka nisur, po funksionon, ka dhënë rezultatet e para. Si konsideroni ju gjithë të proces reformimit të sistemit në drejtësi në Shqipëri? I have a weak spot speaking about justice and law, but I have a weak spot for. Gjatë qëndrimit tim këtu në Shqipëri kam dëgjuar këtë shprehje që lidhet me drejtsinë. Ka ligj, ka edhe maligj. Një shprehje që në thelb do të thotë se ligji ekziston, por gjithmonë në një kohë shumë të gjatë kanë qenë dhe njerëzit mbi ligjin. Basically meaning that there is the law, but also there have been always over a long time. Unë mendoj se kjo gjendje duhet të adresohet dhe të marrë një përgjigje. Faktikisht, kjo situatë ka nisur të marrë përgjigje përmes reformës në drejtësi. Çdo shqiptar meriton të ketë një gjykim të drejtë në gjykat. Every Albanian deserves to get a fair hearing at court. And if you look at the opinion polls, nëse do të hidhë një vështrim mbi sondazhet, 90% e shqiptarëve janë tërësisht në favor të kësaj reforme në sistemin e drejtësisë. Mund të ketë sjellje të ndryshme për aspekte të ndryshme apo detaje të caktuara, por në përgjithësi, ajo çfarë ju keni nisur këtu në Shqipëri është një bazë solide, në mënyrë që në fund të ditës çdo shqiptar të ketë një gjykim të drejtë në gjykat. Every Albanian get a fair hearing at court. It's going to take time. We are not naive here that will change overnight. Sigurisht që kjo do të kërkojë kohë. Ne nuk jemi naiv të besojmë se kjo situatë do të ndryshojë brenda natës. Ka rezistencë, por unë e kam gjetur shumë të rëndësishme se kjo reformë është e mbështetur fuqimisht nga e gjithë shoqëria shqiptare. Nëse keni 90% të mbështetjes popullore, kjo duhet të shprehet qartë. Unë do dëshiroja që shoqëria civile, shoqatat jo qeveritare, dhe studentët të mos jenë të kapur nga interesa partijak, por që në të vërtetë të jenë aleat në këtë betejë dhe të mbështesin që kjo reformë të ecë përpara. Përveç reformës në drejtësi, një sfidë e madhe është dhe lufta kundër krimit, kultivimit dhe trafikimit të drogave në Shqipëri. Në opinionin tuaj, si është ecuria në masat që ka marrë qeveria shqiptare në luftën kundër krimit organizuar, luftës kundër trafikimit të drogave, dhe çfarë duhet bërë më tepër qeveria shqiptare për të fituar këtë luftë? Good question. Let me start with the positive thing. What has been done over the last 2 years. Një pyetje mirë. Më lejoni të nis përgjigjen time me gjërat pozitive që janë kryer. Ajo çfarë është bërë këto 2 vitet e fundit në luftën kundër kultivimit të drogës ka qenë pozitive. Ne kemi parë prova shumë të qarta nga misionet fluturuese që zhvillohen gjatë muajve të çdo vere, gjithashtu që kryen edhe tani. Much less cultivation of drugs. When it comes to trafficking, rezultatet e vitit të kaluar dhe të këtij viti, ato çfarë kemi parë deri më tani janë shumë pozitive. Ka shumë më pak kultivim të drogave. Kur flitet për trafikim, ka ende shumë për të bërë. Siç mund të shohim nga kapja e sasive të mëdha. Kur vjen fjala për luftën kundër krimit të organizuar dhe luftës kundër korrupsionit, mund të them se shumë më tepër mund të bëhet. When you look at the anti-corruption efforts, ajo çfarë kemi parë gjatë muajve të kaluar ka pasur rritje, ka pasur më tepër aktivitet dhe mendoj se kjo është një gjë pozitive. Kur shohim përpjekjet kundër korrupsionit, ka rritje të numrit të akuzuarve dhe padive, por shumica e tyre kanë qenë për zyrtar të nivelit të ulët ose në maksimum të nivelit të mesëm. Kjo situatë duhet të pësojë rritje. Shqipëria mund të bëjë shumë më tepër në frontin e luftës kundër korrupsionit. Prandaj ne presim që Shqipëria të bëjë më tepër dhe të vazhdojë rrugën të cilën ne kemi parë gjatë muajve të fundit. Zoti ambasador, mendoni se lënia jashtë Bashkimit Evropian
ose shtyrja e nisjes së negociatave e procesit e integrimit të Shqipërisë dhe vendeve të tjera të rajonit mund të krijojë një terren të begat, të themi, për forcat të tjera të treta jashtë Bashkimit Evropian. I referojmë këtu interesave të Rusisë në rajon, në mënyrë të veçantë. There's a law in nature, but I think it also applies to politics, which is there is no vacuum. Ekziston një ligj në natyrë, por i cili besoj se aplikohet dhe në jetën politike. Ka të bëjë me faktin se nuk ka një vakum për një kohë të gjatë. Kështu, nëse ka vakum në jetën politike, kjo situatë nuk zgjat për një kohë shumë të gjatë, kur forcat të tjera mund të ndërhyjnë. Pra, për t'ju përgjigjur pyetjes suaj, mendoj se ne duhet të bëjmë të mundur që të kemi një pozicion shumë të fortë në këtë rajon, i cili është gjithashtu interesant për forcat të treta sikundër ju i përcaktuat. Dhe nuk flitet vetëm për Rusinë, janë dhe vendet arabe, është Kina, është Turqia. Ne duhet të jemi të fortë në këtë aspekt, por në të njëjtën kohë, ju duhet të keni besim në vetvete. Unë besoj se bëhe, institucionet e saj duhet të bëjnë përpjekjet maksimale për këtë rajon të Ballkanit. The European Union, which it is today, ne jemi, nëse doni ta cilësojmë në këtë mënyrë, partnerët natyror për vendet e këtij rajoni. Kombinimi i një tregu ekonomik që funksionon me shtyllat e fuqishme sociale, i cili është vërtet shumë i rëndësishëm, i kombinuar me demokraci liberale, për mendimin tim, është gjendja më e mirë që i është ofruar këtij rajoni. Kjo nuk mund të krahasohet me aktorit e tretë siç i vlerësoni ju. Kështu që nuk duhet të shqetësohemi shumë. Ne duhet të jemi të fuqishëm, por gjithashtu, në të njëjtën kohë duhet të kemi vetbesim kur bëhet fjala për këtë çështje. Zoti ambasador, folëm për reformën e drejtësisë, luftën kundër krimit të organizuar dhe drogave. Një pyetje të fundit duke rikthyer përsëri vendimit për çeljen e negociatave. Në opinionin tuaj, çfarë duhet bëjë qeveria shqiptare më tepër për ta fituar një vendim pozitiv për çeljen e negociatave dhe një këshillë juaj për qeverinë shqiptare? What needs the Albanian government to do? I don't know if you're into pop music. I am, and there's a beautiful song from Lenny Kravitz from the 90s, beginning of the 90s. Çfarë duhet të bëjë më tepër qeveria shqiptare për të fituar nisjen e negociatave për antarësim? Nuk e di se sa familjar jeni ju me muzikën pop, por unë ndjek atë. Është një këngë shumë e bukur e Lenny Kravitz, një këngë e fillim viteve 90. Titulli i këngës është Nuk ka marrë fund derisa të marrë fund. Tek domethënia e kësaj shprehje nis dhe sugjerimi im për qeverinë e Shqipërisë. Ju duhet të bëni gjithçka deri në minutën e fundit. Duhet të punoni fort deri në momentin e fundit. Siç kemi mësuar nga samitet e mëdha, vendimet e mëdha merren në minutën e fundit. Kështu përdorni këto muaj të fundit për të ngritur çështjen tuaj. Bindni vendet anëtare të Bashkimit Evropian, paraqisni argumentet tuaja dhe prodhoni rezultate nga reforma në drejtësi. Mendoj se këto janë gjëra që duhet të bëhen. Duhet të luftoni deri në minutën e fundit. Austria dhe vendet të tjera të cilat vërtet dëshirojnë të shohin që këto vende të ecin përpara, do t'i bashkohen në lutjet tuaja. Move forward, will join you in praying to God. Zoti ambasador, faleminderit. Thank you much.